Ishtë zëdhënës i Pentagonit, tashmë koordinator për komunikim strategjik në kshilin e sigurisë kombëtare John Kirby, thotë se shtetet e bashkuara do të vazhdojnë të ndihmojnë Ukrajinën në luftën kundë Rusisë me aqë sa kanë mundësi dhe sa më shpejtë të munden. Në një intervjis për zërin e Amerikë, Zoti Kirby thotë se qëlimi i dërgesave me armë dhe ndimave financiare është që Kjevi të siguroj aftësi mbrojtëse nga agresioni rusë really focused on making sure that Ukraine can continue to defend itself. Jemi të përqendruar që të sigurohemi se Ukraina mund të vazhdojë të mbrojë veten, sovranitetin, popullin dhe integritetin territorial të saj, tha ai. Në përgjigje të kritikave se Shtetet e Bashkuara dhe vendet të tjera perëndimore nuk kanë bërë mjaftueshëm për ta ndihmuar Kievin, zoti Kirby theksoi se Washingtoni është dhuruesi më i madh i ndihmave për ushtrinë ukrainase dhe se sistemet e dhuruara si kurse sistemi lëvishëm i artilleris raketore Haimars, armët e vogla dhe municionet, po pengojnë me sukses për parimin e forsave ruse në teren. Ne jemi pa dushim dhuruesim mëj madhe ndihmave për sigurinë e Ukrajinës, se sa gjdo kom tjetër në botë, me pëthuaj se 6 miljard dolar të dhuruara që nga filimi i sulmit, pra shumë dërgesa po futen atje, dhe presidenti e ka bërë të qartë se ne jemi të përkushtuar që ndihmat të vazhdojnë, tha Zoti Kirby. Pas dështimit për marje në në kontrol të Kjevit, Kremlin e njëftoj se do të përshëndroj sulmin e saj në lindje të Ukrajinës. Zoti Kërbi tha se egziston mundësia që rajoni i Donbasit të përbalet me luftime për një kote gjatë. Duhet të kujtojmë se kjo është një pjesë e Ukrajinës për të cilën në Rusët dhe Ukrajinësit kanë luftuar nga vitit 2014. Ne shohim 24 shkurtin si një pikë these dhe ishte, por ushtarët Ukrajinës po vritëshin dhe po luftonin për vendin e tyre prej vitësh. Pra, kjo është një pjesë e vendit që të dyja ushtrit e njohin mirë. Rusët po përparojnë, por jo në mënyrë të shëndrueshme, Ukrajinësit po rezistojnë, sigurisht se mund të përfundojnë në një konflikt të zgjatur. Marja e plot e kontrolit nga Rusia në rajonin e Dombasit do të shënonte një fitore strategike për Moskën, e cila do të kryonte një lidhje mes Rusis dhe Krimes, ishullin që Rusia e aneksoj më 2014. Por, shfar mund të konsiderohi fitore për Ukrajinën në një situatë kur luftimet në rajonet lindore mund të vazhdojnë? Zoti Kirby thot se përgjigja u takon autoriteteve në Kiev. Duam që Ukrajina të ketë sukses në fushën e betejës dhe në tryezën e negociatave nëse do të vi momenti. Naturisht tani nuk jemi në atë fazë, por ne besojmë se presidenti Zelenski është a që mund të apërsaktoj se si do të duhet të duket fitoria. është vendi ti, a i është komandanti i përgjithë i forcave Ukrajinase, dhe ne e respektojmë këtë. Ndryshë nga rusët, ne e respektojmë vendimin e votuesve Ukrajinas për të asgjedhur atë, tha Zoti Kirby. I pyetur nëse agjensit Amerikanët të zbulimit kanë informacionet të mjaftuesh me rrëth operacioneve Ukrajinase, Zoti Kërbi tha se mardënjet me ushtrin Ukrajinase janë të forta dhe se autoritetet Amerikanët janë në kontakt të vazhdueshëm me ta. Ai tha se qëllimi është të kuptohen më mirë nevojat e Ukrajinës në luftë. Zoti Kërbi shtoj se Ukrajinë ka qene hapur dhe sinqert me shtetet e bashkuara dhe më bar botën rrëth situatës në vendë. Lufta në Ukrajin do të jetë një nga temat kryesore të takimit të nivellit të lartë të NATO-s, që mbahet më 29 dhe 30 qërëshorë në Madrid.